Pra Agroni, po Agroni. Shikon, e shoh që miku imi Nxozi është gjithmonë nostalgjik për të kaluar dhe sill atë shpesh si një lloj balsami për të mbyllur debatet dhe plagët e aktualitetit. Nostalgjik me thënë vërtetë, nuk besoj se është, se nuk besoj që ka njëri nostalgji për brasin. Lutem se kol. Mos më ndërprit. Po no, nostalgji po mos e mos ma defaktorizo, do të thonë një gjë tjetër. Nostalgjik ne prurin argumenteve nga e kaluara. Do të thonë për ta për t'ia vënë sepse të ngriti një pyetje. Tamë, s'është faji që ka rënë gjithë sistemi? Nostalgjike apo janë cikletshme si argumente? Ai ta ndaj. Për mua s'ka cikletshme fare. Po çfarë atëherë? Po, pse janë nostalgjike? Pse nxehesh atëherë? Pse janë? Po nxehesh po më ndërpret, do të thonë ka një gjë më prek si ato filma të komunizmit që heq ca pjesë. Pa, më qytet e diktator tani. Jo, jo, fare diktator, po bëj marr si shemb, por s'mund bëj krahasim, un profesor letërsie jam. Nga profesioni i parë. Nuk është as pak e cikletshme i dashur skuadër. Vetëm mos u jete i treti, po. Nuk është as cikletshme fare se nuk jam as aktor as faktor në këtë ngjarje. Por do të them këtë që jemi ne puçistët, po. Nuk e di që Luzim Bashat këtë vranë njerëz. Se thash? Nuk e di që një gjykatë shqiptare ta ketë nxjerr fajtor për këtë. Nuk e thash fare. Ah, po më të presim atëherë të vendosë gjykata dhe për leftëral. Ndërtove, ndërtove retorikën. Vura në gojë diçka që se thash. Jo, jo, ndërtove një retorikë. Ishte ministër i brendshëm kur u vran. Njerëz, të lutem. Pikrisht pra, ndërtove një retorikë plot me nën tekste dhe ne tani kemi një farë afinitete me këto që thuan për të zbatuar nga pikpamja. Kemi ministri i turizmit do e kërkoj përgjegjësinë politike un kur vriten njerëz? Jo, do ta kërkosh tek fajtorët. Pa ashtu, po pra, tani. Duhet që drejtësia. Po patjetër. Duhet i kishte gjetë Edi Rama 7 vjet që ka drejtësinë në kontroll. Po gjente Edi Rama. Ukrainë se çfarë të thotë me njerëz, do të thonë sepse ka përdorur mish për top. Në një tentativë për të rrezuar pushtetin më dhunë, atë bashkë me Ilir Meta 2013 nuk kishte më. Pushteti revolucion nuk e merr as Luzim Basha, nuk e merr as Edi Rama, nuk e merr me revolucion pushtet. Do m'javësh përgjigje për ato që thash. I çojë njerëzit mish për top atje në dy. Se ke dalë nga tema kompleta. Ka qenë një gjë shumë e rëndë. Ke dalë nga tema. Prit. E dyta. Fole për zgjidhjet e 2011. Tashu që Luzim Basha një vit rresht. I ka thënë 6 muaj rresht. Nuk kanë thënë gjithë njerëzit. Demonstrata kanë bërë gjithë. Nuk me ke dëgjuar. Se u vran atëherë, se u vran më vonë. Unë i mbështes protestat e opozitës, o mendoj që kanë qenë të drejta. Pse u vran atëherë dhe më vonë? Leni rradhë njëri tjetër. Më jam fal. I mbështes protestat, por nuk kam qenë kurrë për protestat e lundshme për revolucion. 21 janari ka qenë një protest e lundshme, aqëshare e lundshme. Po. Se vitin e kaluar ishin pajisor, ëh. Jo, me këtë që po them, nuk justifikon asnjë vdekje për hir të ideve apo për çështje politike. Tani fole për tamam. Jo, jo, po këtë kam thënë gjithmonë. Po, me që populli është i dhunshëm, duhet po, por ato zhilezor dojnë gjithë Francën e subrasin njëri atje. Skënder. Po. Kurse këtu me 2 orë protest, 4 veta kot, me dur në xheva. Po le tani mos flasim kot. Mori njerëz me militantët i çojtë si përplasje. Të lutem, po munde. E me Shkopi a, në dyert e këtij. Do bish dakord me mua që fenomeni i kriminimit të politikës është më i gjerë se sa thuhet apo jo. Le të marroj argumentin në burrë. Kjo pra është. E dyta, thaj për zgjedhjet e 2011-s. Nuk me ve fare në siklet. Unë mendoj që Luzim Basha e ka arritur barazimin, edhe siç mendoj në njëjtën kohë që diçka është trukuar, e kam bindin, nuk mund ta vërtetoj dot, më sa e kam ndjekur, thonë ato rezultate në mënyrën se si është menaxhuar ai proces. Nuk ka qenë në dëm të Luzim Bashës. Jo, në dëm të Edi Ramës. Ah, mirë, faleminderit. Nuk mendoj që ka qenë diçka krejt e pastër dhe dershme gjetja e tyre vota, sepse u ndryshuan rregullat në tavolinë. E kam thënë atëherë. Kur flasësh për Dibrën atëherë, mos harro ta përmendësh edhe këtë. Prit tani. Ndërsa në Dibër ndodhi një gjë që ishte apokaliptike në raport me u vëturën kriminel, ministra, dreqi, birit, dhe të kanë shkuën atje dhe e transformuan nga një bastion që ishte, unë fole për barazim, dhe mirë Luzim Bashës dhe tjera. Dhe thënë Tiranë u lutë një valsë, ja, prit, kurse atje valsë, ishte po, valsë, valsë, po, ishte valsë, me një mandat në mes. Ishte valë e Shqiponja. Me, gjithë, ishte, po, me, gjithë, me një mandat në mes. Luzim Bashë, barazimin e arriti me Tiranë në zotri. Nërsa atje nga pasë... Ja, ja, s'ka bërë, ishte 10 vota më forë. Ishte barazim, dhe i bojë e punë. Ka bërë, s'ka. Atje nga një bastion, nga një bastion i partijës demokratike, bastion, këta është ndërur në 4.000 vota për 2 netorti. Politikanin e lartëson shumë pranimi humbjes, kaq, dhe aji është një rast i humbur për Luzim Basha. Mos të mos vazhdasim. Po pranoj humbjen ose refuzoj humbjen. Po Luboj, Luboj. Shiko, jo, kjo ka kjo që ngriti Skënderi, që i referohet të kaluarës, është e rëndësishme të debatohet, se duhet të vëre për të ardhmen, për të bërë, e pra për të ardhmen, për të bërë një analizë, dhe hajtë të analizojmë dhe të ndajmë gjërat. Unë jam ndër ata që e thash dhe e përsëris që domethënë pikpyetja e madhe ngrihet këtu. Ore, kemi
përparim ne gjithsesi apo kemi degradim, degenerim, kapje gjithnjë më shumë të shtetit nga krimi. Kjo është pyetja që ngrihet. Meqense po merrem me këtë temë, sepse ka që thon ata që janë për shpërfaqës, ne kishim debat këtu atë herës tjetër, ai thotë jemi duke ecur për mirë, thotë sigurisht probleme ka, po po ecim për mirë. Dhe në qoftë se do të marrim në analizë dhe themi që po ecim për mirë në krahasim me qoftë periudhën 21 janarit, jo thjesht me atë që ndodhi 21 janar, por në tërsinë e vetë si vend, dhe veçanërisht në temën që kemi, kapjen e ekonomisë nga krimi, shtetit nga krimi, atëherë qoftë kemi përparim, ka drejt Skënderi, i referohemi asaj, po jemi gjithnjë më mirë dhe këtyre më i themi shik faleminderit që na bën hap. Në qoftë ama mendon që nuk kemi përparim për sa i përket kapjes së shtetit nga krimi, po kemi përparim të çlirimit të shtetit nga ekonomia kriminale, nuk po merrem me periudhën piramideve andes, ajo ishte një periudhë tjetër, ëh. Po çiku u ndërtu ky sistemi me oligark, me pasur, me kriminalë. Dhan sinjalet, çu me piramidat. Piramida po ishte një fenomen kështu. Po, u dhan sinjalet. Për mendimin tim, një lloj e flirtimit me para. As diskutohet që piramidat kanë një gjë kriminale që bashkëpunon me shtetin për të grabit, por ishte ngatruar dhe domën po e marr çik tej. Ose që një periudhë që na quhet sikur na u duk si fillon të ecim më mirë koha, po them nano e para aty e tjera me radhë. Apo kemi degradim? Unë për vetë time shof që në thelësinë vet, jo thjesht për Edi Ramën, po për shkak të paaftësisë së shqiptarëve, për një mi arsye, për ndërtu një ekonomi të shëndosh, për ndërtu dhe të politikës për të organizu, për kriju një ekonomi të shëndosh, për të krijuar një ekonomi të ashtë thuet rrethore, ciklike, që të mos kesh mas ndotje, po të ripërmënohen ndotjet, ne gjithnjë më shumë jemi mbështetur tek ekonomia kriminale, veçanërisht e drogës, me që kemi temën e kokainës që qarkullon në përbulqisë ndaj këtij. Dhe këtë e provon edhe fakti i kalimit nga Lazarati, që ishte një zonë, një në lazaratizim, lazaratizim të gjithë Shqipërisë në një farë kuptimi. Dhe këtë e provojnë dy ministra të rendit, sidomos i pari, se i dyti ishte indirekt, i lidhur direkt me banda kriminale. E këtë e provojnë gjitha kriminalë që kanë hyrë në parlament më shumë se herë tjetër, jo se s'ka pas. Këtë e provojnë dhe kryetar bashkie. Atëre, në qoftë se është ky fenomeni, nuk mundet tani të bëjmë debat, ore u vran një ca njerëz 21 janar, ore të merrem me këtë fenomen. Fenomeni për mua është degradim. Dhe vrasje, di pse s'ka këtu? Ta them unë, Skënder, se këtu po të kishte si një shtet, qoftë si ai italiani, me një lloj drejtësie ku ka ca Falcone, Borsellino që vënë në rrezik këta njerëzit që shohim ne përdit. Këto, as këto që themi ne këtu, s'do guxon të thonë se na prisin, na vrisin ke dera. Po meqense e kanë drejtësinë në dorën e vet. Del kryeministri thotë ça thotim i tha ti Zaganit, kuptoti? Ky Zagari tha, kuptoti? Ai po fliste, kuptoti? Se po të ishte vërtet drejtësia që e merrte atë Sejmir Tahirin e fuste mrena, e kishin qëru Zaganin këta me ata tjerët për njerë. Për mua situata është në degradim dhe po vazhdon të degradoj. Në kapjen nga kapjen e shtetit nga krimi. Atëre, ky diskursi, ore, çka ka ndodhur atje, mund ta marrim si fillime, mund ta marrim si proces në rritje, ama procesi në rritje nuk mund t'i kundërvëm tani të kaluarën për të mos u marrë me të tëshme ose për të justifikuar këto që bëhen këtu. Kështu e shoh. Atëherë le ta bëjmë kështu patos. Atëherë ti bëre një vetëm një sekond, i bëre një presë. Po thua që ka përparim, atëherë do të thojmë unë po ma provoj përparimin ama. Nëse dakor. Ti e përgjigje. Po. Ti e përgjigje sepse ti fatose me drejtën tënde natyrisht ti e zgjerove temën nga inkriminimi i partive, si që ngrit nga Gjek Markaj. Jo, e thash dhe unë. Më falë, inkriminimi partive si formacione. Dhe kërësisht, dhe aje fokusoj me drejt në ti, dhe jam pjesërisht dakord me të,